doja të ndalesha pak edhe tek Serbia, pasi edhe mbrëm, ditarin e mbrëmjes me Zotin Zekolli, u shpreh se është naive të besosh se Rusia do të vendosë rendin e ri botëror për me Serbis. Ju mendoni se Serbia është vërtet e fort dhe mund të guxoj për luft, apo nëse i hiqet Kosova nga retorika politike, i shkërmoqet edhe politika e brendshme? Jo, Kosova është guri themeltar i nacionalizmit serb, dhe më thënë nga ku e gjithë retorika e shekullit 19 është ndërtuar. Më thënë, që është vërteta, të mitin bi Kosovën e kanë ngritur se pari Njegosh, ai që tani konsiderohet babai kombit Malazez, por keni parasysh që serbët e malezezët janë një etni, janë, dhe më thëmë, janë si puna e Shqipërisë dhe Kosovës. Dhe më vonë është qafuar edhe nga intelektuale politikanë tjerë serb, të cilët kanë ngritur këtë mit dhe nga i cili ushtrohet, dhe më thëmë, në shkollë, në kish, pastaj në predikimet familjare tjerë, dhe kjo, e gjithë kjo bën që kjo retorika mbi Kosovën tjetë boshti i nacionalizmit serb. Dhe natyrisht në qofë se hiqet ky mit, atëhere shembet në mas të madhe kjo ideologji nacionalistit, cilët serbet nuk janë të gatshëm, dhe më thënë të heqin dorë. A është e gatshme Serbia të bëj, po më dhe këto shikoni, Serbia ka shkaktuar dy luftra balkanike, luftën e parë balkanike 1912, dytën 1913 ka shkaktuar luftën e parë botërore, ka shkaktuar, dhe më dhënë, ka pasur para sulmuar Bulgarin në vitin 1886, akoma kur Bulgaria ishte shtet autonom, dhe ka shkaktuar pastaj në dekadën e fundit të shekullit që shkoi luftën në Slovenin, Kroacin, Bosnien, Kosovë. Nuk është që një komb i parahur nga lufta, dhe nuk është një komb që nuk ja u apërton luftave.